Përshëndetje shikuesër të Shigjirokastrës, do të jemi bashkë në goditar informativ lajmesh ku ndër të tjera do ju soja të ndiqnit. Rruga Kardigj-Delvin që pritet të hapet në datën 2 korrik përveç shkurtimit të distancës drejt Bregdetit të Sarandës, pritet të sjellë edhe zhvillimin e agroturizmit në disa fshatra të Gjirokastrës. Banorët thonë se kanë nisur të projektojnë bizneset e para që do të çelin. Qytetarët Gjirokastrit mund ta konsumojnë ujin që furnizohen nga rrjeti pas një mëdyshje. Çdo ditë uji i pishëm është në monitorim të specialistëve të higjienës, të cilët kryejnë analizat e kampioneve të marrë në 9 pika fundore. Operatori i sistemit të shpërndarjes ka nisur projektin për sistemimin e të gjithë rrjetit energjetik në jug të vendit, sipas përfaqësuesve të OSHE Gjirokastër. Vëmendje po i kushtohet ndërhyrjeve në zona turistike me qëllim ofrimin e një shërbimi sa më të mirë për të gjithë banorët dhe turistët që vinë në rajonin tonë. Këtë sezon veror, pushuesit që do të frekuentojnë Bregdetin e Sarandës dhe Ksamilit do të kenë në dispozicion vetëm 14.000 m² plazh publik, ndërsa si përfaqja tjetër do të shfrytëzohet nga privati. Për këto dhe të tjera, ju ftojmë na ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Rruga Kardigj-Delvin, e cila pritet të hapet ditën e shtunë në datë 2 korrik, përveç shkurtimit të distancës drejt Bregdetit të Sarandës, pritet të sjellë edhe zhvillimin e agroturizmit në disa fshatra të zonës së Gjirokastrës. Banorët thonë se kanë nisur të projektojnë bizneset e para që do të çelin. Përfundimi punimeve në rrugën Kardigj-Delvin do të shkurtoj për të gjithë distancën drejt Sarandës. Punimet në këtë aks rrugor janë drejt fundit dhe banorët e parë kanë nisur të bëhen kurioz dhe ta frekuentojnë edhe pse kalimi në të ende nuk lejohet. Është hera parë dhe deshtëm nga kurioz se ta provojmë tunelin e këtij aksit Delvin te pelin Gjirokastër dhe Sarandë. Punimet s'kishin mbaruar akoma, por ishin me një intensitet shumë të madh duke punu. Por Vlan të kalonit? Po me thonë drejtë se nuk në ndaluan dhe nuk i pytëm, po e provuam. Ka kurishtë edhe në pe provuam, do të kthehemi mbrapa. Nga vini? Ne jem nga Kosova, jem nga Gjilani, vim nga Saranda, ishim për pushime atje. Është herë e parë që vini në Sarandë? Jo, bëj pushime që 10 vite në Sarandë. Është bukur shumë. Sa kohë shkurton kjo rrugë? Me që se ju keni ardhë dhe herë tjetër në Sarandë. Kjo rrugë shkurton s'paku një orë, më s'paku një orë, po është që shkurton rreziqet e jetës për njerëzit që të bëjnë bregoren, më thanë, dhe do thotë që kjo ka do më thanë një shumë të madhe, se si në ndodhen vjetë sa aksidente. Po kjo është zonë më e madhe, kjo do të ketë zhvillim më shumë se ajo zona më tan mund t'i dobësoj pak turizmin e syrit kaltër, por ata që e kanë ndërmend dhe që bëjnë jetë me vizitu syrin e kaltër e vizitojnë nga Saranda, po do thotë që ka zhvillim dhe ka domethënie një të madhe kjo rrugë. Shumë i bukur. Ishte me emocione se ishte hera parë që kalova këtë pjesën nga Delvina dhe më pëlqeu natyra, shumë e bukur ishte. Vetëm ajo pjesa e tunelit ishte pa e mbaruar, ndërsa kjo pjesa tjetër është në rregull, më pëlqen, rruga është nivel të duhur. Përfitimet që do të sjellë rruga Kardigj-Delvin mendohet që do të jenë të shumta, jo vetëm në turizëm, por edhe në bujqësi dhe frutikultur. Rruga ka për zonën e Kardigjit ka shumë lëvizje, shumë gjëra, ne u që kam bletarin, kemi shumë afërsi me Sarandën, me detin, me të tëra gjërat. Përfitimet tona janë shumë se unë mirem dhe me tregtim fshatrave. Tani mund të kalojnë edhe na Saranda, na me që buruga na tunelit të shesëm na fshatrat e Sarandës, me fruta perime. Një zhvillim zonë? Po, po, shumë zhvillim të madhë. Shkurtohet rreth 35-20 km. Shkurtohet rreth 20 minuta, ko, nga fshati tonë Kardigj gjenë në Sarandë. Kurse në andeja që shumë lark nga qafe Murzinës, andeja që shumë lark shumë. Mendojnë të zhvilloni dhe ndonjë biznes afër rrugës, me që nëse keni po, shpin? Po, dhe mund të bëjmë ndonjë biznes, mund të shtojmë bletarin, jo frutat perimet, jo qershi, se u kanë dhe shumë qershi, kam domate, kam shumë perime, shumë gjëra dhe i kemi shumë afër për të kaluar dhe në Sarandë të shesëm në Sarandë. Si zonë këtu, përfitime ka sepse kjo është rruga më e shkurtër, këtu që vete në Sarandë Delvin. Neve jemi do me të shumë të gëzuar për këtë rrugë, edhe në datën 2 korrikë hapet. Datën 2. Neve përfitimet tona janë dje se rruga që do vemi. Tani këto bizneset e këto gjëra që do të hapen, i kemi për para
Do të japin zhvillim zonës më vonë. Po, po, për një zhvillim të ri ekonomik. Mund të jetë asnjëor e gjysëm. Para rruga më e shkurtër më afër kjo është. Punimet për ndërtimin e tunelit të Skërficës, pjesë e aksit rrugor Kardhiç-Delvin, janë tashmë drejt përfundimit. Duke nisur nga data 2 korrik, parashikohet që ky aks të jetë i hapur për qarkullimin e automjeteve. Qytetarët Gjirokastrit mund ta konsumojnë ujin e pishëm që furnizohen nga rrjeti pas 1M2-shje. Çdo ditë uji i pishëm është në monitorim të specialistëve të higjienës, të cilët kryejnë analizat e kampioneve të marrë në 9 pika fundore. Uji i pishëm që shkon në çdo familje Gjirokastrite është i sigurt. Ai mund të përdoret pa hezitim pasi është në monitorim të përditshëm nga specialistët e higjienës në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor. Në 9 pika fundore të qytetit merren kampion çdo ditë, të cilët unështrohen analizave për të testuar parametrat fiziko-kimik dhe ata mikrobiologjik, bën të ditur higjienisti Noris Doraci. Përsa i përket klorinimit, niveli klorit në të gjithë rrjetin e ujësillësit mbahet gjithmonë brenda limiteve të rekomanduara nga ISHSH. Prej datës 7 qershor kemi filluar në Gjirokastër furnizimin 24 orë në të gjitha lagjet. Dhe prej kësaj date kanë ndryshuar dhe depot në Gjirokastër, janë aktualisht 8 depot në të cilat ne vazhdojmë monitorimin e përditshëm. Dhe kemi gjiset nga 6.000 pika që ishin më përpara, tani kemi kaluar në sistemi me 8 depo dhe 9 pika gjiset monitorimi. Monitorimi vazhdon të kryet në mënyrë të rregullt të përditshëm. Aktualisht kemi qenë mirë me klorinimin, ashtu dhe me analizat që kryen me monitorimin mikrobiologjik. Kemi qenë situata higjienike e ujit është brenda parametrave. Shpresojmë të vazhdojmë kështu. Në Gjirokastër kemi fatin e madh që neve furnizohemi nga dy burime që janë burime natyrore dhe nuk janë as burime, domethënë që të kenë nevojë për shtesa, për filtrim, janë burime natyrore që kanë nevojë vetëm për klorinim. Dhe ky është fati i madh i Gjirokastrës, që tani që u bë 24 orë është akoma uji është i kontrollueshëm më mirë, domethënë prej nesh dhe edhe prej qytetarëve është e sigurt më efikas. Në monitorim nga sektori higjienës është edhe uji që përdorin subjektet private, ku përfshihen njësi tregtare, bare, restorante, hotele, apo edhe ndërmarje që ofrojnë kuzhinë për punëtorët. Operatori i sistemit të shpërndarjes ka nisur projektin për sistemimin e të gjithë rrjetit energjetik në jug të vendit, sipas përfaqësuesve të OSHE-s në Gjirokastër. Vëmendje po i kushtohet ndërhyrjeve në zona turistike me qëllim ofrimin e një shërbimi sa më të mirë, jo vetëm për turistët, por edhe për banorët e rajonit tonë. Operatori sistemit të shpërndarjes ka nisur ndërhyrjet dhe investimet e pjeshme si masa konkrete për furnizimin me energji elektrike në qarkun e Gjirokastrës. Vëmendja gjatë këtij sezoni për shkak edhe të turizmit të shpërqendruar në zonën bregdetare, bëhet me dije nga drejtoria rajonale. Fokusi i gjithë tek via bregdetare, zona bregdetare e Sarand, Ksamil, Bosh, Lukov, rrjeti që drejtoria rajonale Gjirokastër menaxhon. Njëkohësisht dhe në Gjirokastër, për shkak se shikojmë që numri turistëve është rritur dhe kërkesa për konsum është gjithnjë më e lartë. Situata paraqitet e qetë, me problematikat vogla të eliminuar në kohët më të shkurtra nga ana e grupeve operative të cilat janë nga dishmëri, janë marrë masa gjatë gjithë saj periudhe kohore para prirë dhe sezonit turistik me anë të remonteve të cilat do bindë të mundur pasje në një cilësie sa më të mirë të furnizimit me energji elektrike për abonentët tanë. Përgjithsisht remontet në zonën bregdetare janë bërë në kabina dhe në nyjet kritike që kanë problematikat më të mëdha, njëkohësisht në zonat apo si i themi delgjet ku ka konsum më të lartë, në mënyrë që të eliminojmë ndërprerjen e energjisë elektrike për shkak të avarive, që mund të jenë shumë kollaj të evitueshme. Njëkohësisht është pasuar dhe me një remont të fiderit Kardhiç, i cili pritet të furnizojë me energji elektrike tunelin e Kardhiçit. Deri tani situata në qarkun e Gjirokastrës paraqitet e qetë për sa i përket furnizimit me energji elektrike,
Ndërsa problematikën më të madhe kanë zonat e largëta, kjo edhe për shkak të amortizimit të fiderave ndër vita. Dalemi tek rendi ku vijojnë kontrollet nga policia rrugore me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore dhe ndërgjegjësimin e përdoruesve të rrugës. Sipas njoftimit zyrtar të policisë së Gjirokastrës, gjatë javës që lan pas rezultati i shtimit të kontrolleve me dragera, janë arrestuar dy shtetasi dhe janë proceduar dy të tjerë për veprat penale, drejtimi automjetit në mënyrë të parregull dhe shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor. Janë pezulluar tre leje drejtimi, nga të cilat e një për drejtim automjeti në ndikimin e alkoolit dhe dy për shpejtësitë e normave të lejuara. Gjithashtu janë vendosur 333 masa administrative. Kontrollet sipas policisë do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim me qëllimin e vetëm parandalimin e ngjarjeve rrugore me pasoja për jetën e përdoruesve të rrugës. Ecime të tjera materiale. Këtë sezon veror pushuesit që do të frekuentojnë plazhet e Sarandës dhe të Ksamilit do të kenë në dispozicion vetëm 14.000 metër katror plazh publik, ndërkohë që sipërfaqja tjetër do të shfrytëzohet nga privati. Plazhet publike këtë sezon në Sarandë janë të ndarë në 5 të tillë, 4 në qytetin e Sarandës dhe 1 në zonën e Ksamilit. Në Sarandë, 3 zonat si plazhe publike janë përgjatë shëtitores, nga porti deri në afërsi të vendit të quajtur si centrali, 1 në zonën e Pllakave, në lagjen e Kodrës dhe 1 tjetër në Ksamil. E gjithë si përfaqja tjetër e bregdetit të Sarandës i është dhënë subjekteve private, të cilat ndryshe nga herët e tjera, nuk kanë më detyrim që 20% të si përfaqjes që shfrytëzojnë ta lënë për plazh publik. Territori i Sarandës në për plazhet, domethënë në përgjithësi të si plazhe, në përgjithësi është 84.000 metra katror. Dhe plazhet e kontraktuar nga private dhe nga bashkia si plazhe publike. Nga këto 70.000 i zhdëm, dhe me thënë, me kontrat, duke kontraktuar me privatet, 70.000 metra katror dhe 14.000 administruen nga bashkia si plazhe publike. Në teritorin e bashkisë Sarandë kemi gjithsej 5 plazhe publike, që është një në Ksamil dhe 4 në Sarandë. Në Sarandë është në lagjë nëmër 4 në Kodër, pastaj kemi në plazhin e centralit, në plazhin e Eriqit që e ndryshe nga pushusit i njofin, dhe me thënë, sepse janë plazhe dhe të vjetra dhe plazhe që kanë qenë në vite, dhe me thënë, të cilat administruen nga bashkia. Dhe si që tamë dhe një është në Ksamil. Përsa i përket mirëmbajtjes së plazheve publike, neve kemi marrë të gjitha masat me çelin e sezonit turistik, të kenë të gjitha parametret e dur, janë vendosur kullat e vrojtimit, janë vendosur të gjitha sinjalistikat e mundshme, do me thëmë në plazhe, pengesat ujore, bet një mirëmbajtje shumë e mirë do me thënë e plazheve nga ndërmarje e shërbime publike, gjithashtu dhe nga firma e pastrimit e kontraktuar nga ne, duke u pastruar me koçat përkatës. Me ndërmarjen e shërbime publike ne dhe kemi reguluar plazhet me hedhjen e rërës sistemimin e tyre. Plazhet janë të gjitha për qytetarin, çdo qytetar mund të vi me çadrën e vetë dhe të akomodohet në plazh pa asnjë lloj problemi. Nuk ka shezlon si herë tjera, nuk ka asnjë gjë, domethënë plazhet janë për qytetarët. Kjo ndarje duket se ka favorizuar më shumë subjektet private, të cilat tani kanë më shumë hapësirë të shfrytëzueshme, pasi plazhet e përcaktuara si publik të tillë kanë qenë edhe më parë, pasi nuk kanë patur interes nga privatët për t'u shfrytëzuar, ndërsa duket se ka penalizuar pushuesit apo edhe vetë banorët e Sarandës, të cilët duhet të shkojnë vetëm te plazhet e përcaktuara publike dhe pjesën tjetër të bregdetit nuk mund ta shfrytëzojnë. Rritet numri i familjeve që duan të bëhen pjesë e skemës së ndihmës ekonomike në bashkinë e Tepelenës. Aktualisht këtë ndihmë përfitojnë mbi 200 familje, ndërkohë problem mbetet sistemi pikëzimit i cili po penalizon shumë familje. Numri i familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike pranë bashkisë së Tepelenës ka shënuar rritje, sipas të dhënave nga zyra e ndihmës sociale. Vetëm dije se në 6 mujorin e parë janë trajtuar me ndihmë sociale rreth 296 familje. Kërkesat pranë kësaj zyre janë gjithnjë të larta, por sistemi pikëzimit ka penalizuar 20 familje. Duke marrë parasysh situatën ekonomike dhe papunësinë e lartë në këtë qytet, bashkia ka shtuar edhe fondet shtesë për familjet në nevojë, duke akorduar ndihmë sociale për 221 të tilla, të cilat do të drejtohen për harkun kohor 3 muaj. Për vitin 2022, 6 mujorit të parë, këto familje që kanë dalë në fund të vitit të 2021-shit, por i kthehen përsëri se mbaron periudha e penalizimit dhe riaplikojnë përsëri familjet dhe por i kthehen
Domnule, în această perioadă, ce poflasim, trajtohen në total 296 familie. 70 janë në fondet e vetë bashkisë, 20 janë në fondi 6% dhe 206 familie janë në skema e pikëzimit. Ky vit, 2022, familjet me VKM numër 159 datë 12/3/2021 për mbështetje financiare të disa kategorive të veçanta, trajtohen në total me 30.000 lekë të vjetra, trajtohen 221 familje. Muzeumet në brëndësi të Kalasë Argjiros po kthehen në destinacione të preferuara për gjithë turistët që vijnë në Gjirokastër. Statistikat që vijnë nga zyra turistike në bashki flasin për një dyfishim të numrit, ku pjesën më të madhe e mbajnë europianët. Dy muzet që ndodhen brenda Kalasë Gjirokastrës kanë patur që nga fillimi i vitit e deri tani një vizitueshmëri të lartë nga turistët vendas e të huaj. Numri i tyre është dyfishuar në krahasim me vitin e kaluar, ndërsa ata janë nga vende të ndryshëm të botës. Sipas përgjegjësit të muzeve Besnik Sheu, turistët janë tepër të interesuar për historinë e këtyre dy objekteve dhe vlerat që mbartin. Paraqitje pozitive, për të mos thënë dhe tepër pozitive krahasuar me vitet e kaluara, është gjithmonë në rritje nga janari deri tani, dhe nga muaj në muaj. Për shembull, majin, fani qershorin deri tani jemi gati dyfishin e vizitueshmërisë së vitit kaluar. Është rritur harta e vizitueshmërisë, dominon kryesisht perëndimorët, si duket kjo ndikohet nga problemet në Europën Lindore në Ukrainë, kryesisht gjerman më shumë dhe spanjoll, ka dhe italian, francez e të tjerë, e veçantë është për ta vënë në dukje është fakti që kanë filluar shoqëri turistike dhe ata bien vizitor të larmishëm, tepër të larmishëm. Në javën e kaluar kemi patur shumë vizitorë nga Amerika Latine. Kili, Kolumbia, Argentinë. Kryesisht turistët të cilët janë të apasionuar pas historisë, vare që ata vinë deri diku të lexuar. Do të thënë kanë një farë njohurie për historinë e Shqipërisë dhe ky kontingjent ose ky grup edhe pyet më tepër, edhe kërkon më tepër informacion. Pjesa tjetër pasaj është fillestare dhe natyrisht po i ngacmove në gujt, interesojnë më tepër ata, po si ngacmove natyrisht që kalojnë kalimti pastaj. Përveç Kalas, duket se vëmendjen e turistëve po e tërheqin edhe muzet që japin më tepër informacione për historinë e këtij monumenti. Askush nuk më nje, është libri i parë hedhur në treg nga poetja gjirokastrite Migena Gjokoli. Ajo nëpërmjet faqeve të poezisë përçon mesazhin e fortë për shoqërinë shqiptare dhe kryesisht për brezin e ri. Askush nuk më nje, është libri më i ri hedhur në treg dhe i pari për poeten e re gjirokastrite Migena Gjokoli. Megi, si që thërasin, miqt dhe kolegët e saj, e ka patur pasion shkrimi në poezi dhe prozë që në moshën e begjelis. Për të realizuar këtë libër, u deshën 7 vite punë, si të shprehet ajo. Atëherë, shkrimi për mua është, mund të them gjithçka, ka lindur bashkë me mua. Mendoj që çdo njeri ka një qëllim më të madh në vetvete, në këtë dimension fizik të paktën, përveç se të ekzistoj, edhe të bashketoj me të tjerët. Unë kam zbuluar që e vogël, edhe është të hedhurit të mesajit që kam brenda vetes në letër për të shpërndarë me tjerët. Kështu që e vogël deri tani, nuk besoj se kam daluar së shkruari dhe nuk besoj se do ndaloj në njerë. Kur të ndaloj së shkruari, atëri bje që kam daluar edhe së ekzistuari. E libri mi par është kë, titulohet Askush nuk më nje. Ka dy kuptime, askush nuk më nje, sepse normalisht që të bësh shkrimtar i afirmuar, do kohë, në njerë shumë kohë pasi edhe e ke lënë këtë dimension fizik, edhe askush nuk më nje, sepse në të vërtet brenda vetes jemi më shumë se sa ata që tregojmë. Ky libër përmbledh punën e 7 viteve, edhe përmban 5 sfera të ndryshme, lidhur me jetën, vdekjen, dashurin, shoqërin edhe njeriun në vetë vete. Reagimet e para nga lexuesit kanë qenë edhe para se ta votoja librin. Kam pas shumë përkras edhe më kanë motivuar shumë që të arrij deri në këtë hap.
shoqëria apo edhe njerëz që cilët i kam njohur vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, kanë qenë një shtysë shumë e madhe për mua. Kështu që reagimet e para kanë qenë vetëm pozitive. Tani do pres të shikoj librin e dytë që të marr reagimet e vërteta. Po cili është projekti i radhës? Dilema ime është nëse do të jetë një libër me poezi apo një roman, kësaj radhe. Nëse do të jetë një roman, do të ketë patjetër copëza nga jeta ime. Gjatë bashkëbisedimit, Megi reciton një nga poezit e saj, në të cilën aty përfaqëson veten, siç citon ajo, dhe një pjesë e shoqërisë sotme që jetojmë aktualisht. Pushteti vjen nga brenda zemrës, nga brenda shpirtit vjen fuqia. Kur makthi, vendin ja lë ëndrës, të sotmen e përmbyty magjia. Prandaj besote vetja jote, zemrën hapja frikës, lotit. Nuk është një lot fundi një bote dhe frika nuk na vjen prej Zotit. Mos u trem të qash, të kumbësh, lëshoje veten të ndjesh dhimbje. Pas lotit, kur të nisësh rrugën, mbaj kokën lartë dhe ecë me bindje. Pasioni i shkrimit për të rinjt, fatkeqësisht, është drejt zhdukjes. Me këtë rast, poetja Gjokoli apelon ndaj bashkëmoshatarve të saj t'i përkushtojnë shkrimit pasi është artë dhe mbi të gjitha një mënyrë për të shprehur ndjesitë dhe mendimet që kanë. Gjej mundësinë, siç kam gjetur edhe më para, të ta bërtas mesazhin tim për të rinjt. Shkrimi ndonjëherë është talent, ndonjëherë është talent i fshehur, kështu që derisa e provojmë, nuk e kuptojmë. Unë i shtyj të gjithë të rinjt që të shkruajnë sa më shumë, çfarëdo që ata ndjejnë brenda vete, sepse shkrimi nuk është zanat. Shkrimi është art. Dhe si çdo art tjetër e bën botën më të bukur. Në ditëlindjen e 15 të saj, studioja muzikore e të madhit Haxhi Selfo organizoi koncertin Ti falim njëri tjetrit të dashuri. 24 këngë u interpretuan live nga fëmijët Gjirokastrit. Ti falim njëri tjetri dashuri, titulloi koncerti organizuar nga studioja muzikore Haxhi Selfo. Fëmijët Gjirokastrit e grup moshës 4-14 vjeç ndezën atmosferën me interpretimin e 24 këngëve me tematika të ndryshme nga bota e tyre e më gjerë. Më thuaj si quhesh ti? Dior. Dior, sa vjeç je? 5. Bravo, Diori. Diori, çfarë këndove sot ti këtu? Macën e miun. Kjo është një këngë e bukur për ty? Po. Të pëlqeu koncerti sot? Po. Do bësh këngëtar kur të rritesh? Po. Bravo, suksese, Diori. Faleminderit. Ke emrin ti? Casey. Casey, sa vjeç je? 5. Sa kohë ke që merresh me muzikë ti, Casey? Një vit. Bravo. Çfarë ke mësuar ti me Xhaxhi Genon? Fantazi. Fantaziu, ha? Mm-hmm. E këndon bukur ti? Po. E këndove sot? Po. Bravo, suksese. Faleminderit. Ç'do bësh kur të rritesh? Këngëtare. Ky është një koncert i cili do bëhet me këngë të ndryshme. Unë do këndoj dy këngë. Kur jam këtu më ndjehem shumë e lumtur, nuk e di. Më bën të ndjehem jashtëzakonisht me fat që kam dhe këta shoka të mirë. Më thuaj pak, je një nga ato konkurruese të Gjeniu të vogël, ë? Nuk arrite të shkosh lart, por gjithsesi është një eksperiencë më vete. Si? Unë kam qenë te Gjeniu i vogël dhe për 3 javë unë nuk dola për 3 javë në fund të Gjeniu sepse u largova, po ndihem shumë e lumtur që ja kam arritur që të kaloj shumë faza. Edhe jam krenar edhe për prindrit e mi, të cilët më kanë mbështetur shumë deri te Gjeniu. Gati 2 muaj. Eksperienca atje dhe ndjen shumë e lumtur. Sot kisha dy role në këtë koncert. Isha edhe prezantuese, por edhe këngëtare që bëj gati 3 vite deri në 4 pjesë e studios muzikore fëminore Haxhi Selfo. Ishte një kënaqësi që të bëje një event kaq të bukur dhe me këta fëmijë të mrekullueshëm. Dhe u kënaqëm shumë, doli gjithçka fantastike. Unë këndova këngën Valsin e Lumturisë, që ka kënduar dhe Vaçezela, dhe më pëlqen shumë si këngë dhe mendoj se e kam kënduar shumë mirë dhe mendoj se
Ishte kënga më e bukur, pavarësisht dhe disa këngëve të tjera. Kjo ishte një kënaqësi e veçantë për ne, pasi ishte një eksperiencë e re, të paktën për mua, dhe ishte diçka që të jesh shumë bukur të punosh me këta fëmijë të mrekullueshëm që të dëgjojnë gjithmonë dhe janë pa fjalë. Për fëmijët pjesëmarrës u ndan edhe certifikata, të cilat u dorëzoi drejtoresha e arsimit Albana Hasana. Unë kam nderin sot së bashku me ju të kujtoj të madhin Haxhi Sefo, i cili për vite me radhë e ka veshur këtë qytet me tingull dhe ritëm. Genti, ti jesh djali i Haxhi Sefos, është nder dhe privilegj, por në të njëjtën kohë është përgjegjësi shumë e madhe. Dhe ti në fakt, në këto vite ja ke darë të tregosh që ke supe për të mbajtur këtë pesh e në të njëjtën kohë për të ndjekur me dignitet rrugën e ti. Ky koncert erdhi në kuadër të ditëlindjes së 15 të kësaj studioje që përgatit talentet e reja në fushën e muzikës, me mbështetjen e Bashkisë Gjirokastër, Këshillit të Qarkut, bizneseve lokale dhe RTSH Gjirokastra. Fëmijët u shprehen me talentin e tyre, pjesëmarrja që edhe prindërve, mbështetja e Bashkisë Gjirokastër, prefekturës së Qarkut, e bizneseve, dhe i falenderoj nga zemra të gjithë që mbështetën këta fëmijë, këta të ardhme në këtë qyteti, këta artista që vërtet në një të ardhme do jenë arti këtë qyteti. Unë kam një kënaqësi sot në këtë ditë të shënuar, sepse është 15 vjetori i krijimit të kësaj studioje. Kemi bërë aktivitete dhe evente të ndryshme vit pas viti. Çdo vit kemi krijuar një videoklip si mesazh urimi për vitin e ri, një krimtari, do më thënë, këngë të re, që kanë kënduar, kanë performuar fëmijët, dhe çdo fund qeshori në bëjmë sjedhim pranë qytetit tonë Gjirokastrës, pranë komunitetit, sjedhim këtë aktivitet të zgjeruar. Fëmijët sot që janë 24 që performuan 24 zëra talenta të vegjel, grup mosha si që pati që janë nga 4 vjeç dhe në 14 vjeç, performuan bukur, unë i uroj shumë suksese kalamajve fëmijëve në një të ardhme, dhe të vazhdojnë rrugën e artit. Një veçantim mund të theksoj që nga këta fëmijë të talentuar të kësaj studio, kishim dhe me Olgerta Rustemin, si një këngëtare nga Libohova, që mori pjesë e Gjeniu i Vogël, dhe arriti me shumë sukses, e përgëzoj nga ana ime, dhe falenderoj për atë që na dhuroj si qytet, si mua si mësues, dhe vetë së saj, që pati një sukses shumë të madh në gjithë Shqipërinë. Kemi ardhur në fund për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në RTSH Gjirokastra. Bashkë ndajemi këtu dhe lënë në shoqërinë e programit tonë në vim çikim të këndshëm. Mirupafshim.